بسم الله الرحمن الرحيم ما من الزوت مشير وسيد مشير برسيد تاش ما بدالم غموي مي داشور ذا ميكو مي نيوهر در مسلمانت رمضاني موي اي اجريميت اي مشيرس اي لوتيوه موي اي شباليس قرانيت موي نتا تيلين نوكو كرسيوه ديما ذا مشيرا هينوره نسر اشت بيرام ذا ما كتراست يروي تجيذ بزمتار ومسلمان شبتار كدو چندودن غزوار فيدر بيرامين باج لومتوري ذا هارموني سيلت نفاميلية تويا كيو فيست بيرامي اشت فيستا ما دوبيشمه dhe më e bekuar për muslimanët. Zoti thot, për mua agjëruat në muajin e Ramazanit, dhe si pas urdhit tim, falet edhe namazin e Bajramit. Këtheuni tani në shtëpjet tuja të pastër nga gjunahet dhe të falur. Urimet dhe vizitat e Bajramit janë traditat më të vyra të popullit ton, të cilët kanë lënë gjurmë të thella dhe të pashlyra në vendin tonë. Profeti Muhammed alayhi salatu ve selam thot: Veprimi më i dashur për Allahun pas kryerjes së obligimeve, domethënë të faljeve dhe të agjërimit, është kur një musliman e gëzon vllahun e tij me një vizitë. Nisur nga kjo, le të shërbejnë këto ditë feste për më shumë mirësi, afinitet, dashuri me njëri tjetrin dhe me gjithë shoqërinë dhe me gjithë kombin, me gjithë njerëzimin. I uroj edhe njëherë besimtarve musliman dhe gjithë shqiptarve ta gëzojnë këtë festë me familjet, me farefisin, me fqinjit dhe me gjithë shoqërinë. Zoti ju dhënë mirësi e begati dhe u pranoftë agjërimin dhe adhurimet që keni bërë gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Zoti e bekoft kombin dhe adheun tonë.